Ditën e dieshme është ndër nga jeta në moshën 92 vjeçare, kolosi i kulturës durrësake, regjisori dhe shkrimtari Gjergj Vlashi. Ai lindi në qytetin antik të Durrësit më 13 korrik të vitit 1928, ku kreu edhe shkollën fillore dhe atë të mesme. Studimet e larta i ndoqën në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë. Në 5 maj të vitit 1960, u krijua trupa e stradës profesioniste të Durrësit, ku ai u caktua si regjisor. Detyrë që e mbajti deri në vitin 1992 kur doli në pension. Ndërkohë ai ka punuar me shumë trupa të tjera duke vënë shfaqje në Tiranë, Shkodër, Korçë, Lushnjë, Pogradec e të tjerë. Ka marrë pjesë në trupën e Durrësit në shumë festivale duke fituar disa çmime të para. Ka vënë në skenë mbi 120 shfaqje të teatrit dramatik dhe të varietes. Krahas punës si regjisor, Gjergj Vlashi ka zhvilluar edhe një veprimtari të dendur letrare si shkrimtar dhe përkthyes. Ai mban tituj dhe dekoratat e larta si artisti popullit dhe mjeshtër i madh. Në vitin 2007 është ndëruar me urdhrin deri i kombit, me motivacionin, në vlerësim të figurës të ti si shkrimtar, dramaturg dhe themeluesi e estradës shqiptare, në ndërim të veprave dhe krye veprave të vona në skenë në mjaft qytetet e Shqipërisë, duke bërë një personalitet i pazëvendësueshëm i artit dhe i letërsisë së vendit tonë. Gjergj Vlashi në 92 vite jetë shpalosi portretin e një njeriu të veçantë, duke u shndruar jo vetëm në një qytetar të respektuar të Durrësit, por edhe në një misionar të artit dhe të kulturës. Homazhet në ndërim të personalitetit dhe figurës së nderuar të Gjergj Vlashit dhe ceremonia mortore do të zhvillohen ditën e mërkur.